Përshëndetje, jemi përsëri së bashku në lëndën e qytetarisë. Jemi në vazhdim e orëve mësimore të cilat zhvillohen në lidhje me biznesin dhe sipërmarrjen e lirë. Tema të cilën do të trajtojmë sot është çfarë janë burimet. Shihni në figurë nënën e cila po gatuan reçel qershie. Besoj që keni parë gjithmonë nënën gjyshen, apo dikë tjetër në familjen tuaj, e cila gatuan ushqimet që ju pëlqen shumë. Një prej tyre është dhe reçeli I qershisë. Pse e kemi zgjedhur ta diskutojmë sot? Atëherë, për të gatuar reçel qershie, për të marrë një produkt që është reçeli, çfarë zona duhet? Do të na duhen qershit. Qershit mund t'i kuputim vet nga pema, apo mund t'i blejmë nëpër dyqane, pasi I kanë marrë dhe ata nga fermerët, po do të na duhet sheqer, por do të na duhet ujë. Atëherë, qershit, sheqerin, ujin, ku do t'i vendosim? Të gjitha së bashku do t'i vendosim në tenxhere. Por ja I vendosim edhe në tenxhere, por pastaj, po do të na duhet një sobë gatimi e cila gatuan ose me gaz ose me energji elektrike. Por që të kemi një reçel të mirë, do të na duhet një specialiste e mirë gatimi, pra jo kushdo mund të na japi produkte të mira. Dhe, pasi e kemi gatuar të gjithë, pasi e kemi bërë gati, po ku duhet ta vendosim? Pra do të na duhen disa vazo qelqi apo disa vazo plastike për t'i vendosur ato, për t'i konservuar, për t'i ruajtur. Pse bëm të gjithë këtë hyrje dhe këtë bisedë? Pse kalojmë në të reçeli qershisë, ndërkohë që jemi duke folur për biznesin e lirë dhe si përmarjen? Pra, jemi duke marrë një produkt dhe, thamë, për të marrë një produkt, na duhen shumë gjëra, na duhen shumë burime, na duhen specialistë të mirë që të kemi një produkt të mirë. Pra, diçka e tillë I duhet edhe biznesit. Familja është një sipërmarrje vogël, të mendosh për biznesin që është një sipërmarrje më e gjerë. Atëherë, vazhdojmë. Biznesit I duhen burime të ndryshme për të funksionuar dhe për të punuar për të dhënë produktin më të mirë apo të shërbimin më të mirë të mundshëm. Rikujtojmë që biznesi funksionon me qëllim fitimin. Atëherë, që të ketë një fitim të mirë, çdo të bëj, duhet të ketë burime kapitale shumë mira. Atëherë, çfarë janë burimet kapitale? Janë burime të cilat krijohen nga njerëzit dhe përdoren për të prodhuar mallra dhe shërbime të ndryshme, por cilat bëjnë pjesë në burimet kapitale, po bëjnë pjesë ndërtesat, të cilat bëjnë në të cilat prodhohet apo shitet produkti, po bëjnë pjesë makinerit, fabrikat e ndryshme për të prodhuar një mall. Ja ku I kemi makineri, teknologjia e ndryshme që përdoret në secilën prej tyre, po bëjmë pjesë edhe burimet financiare në burimet kapitale. Burimet financiare që një biznes I ka të gjitha, vetë të konsoliduara, një biznes tjetër nuk I ka, por mund t'i sigurojnë në përmjet kredive bankare apo në përmjet huave në mënyra të ndryshme. Pra dhe njerë, të gjitha këto bëjmë pjesë në burimet kapitale shumë të rëndësishme për funksionimin e një biznesi dhe të një sipërmarrje. Kalojmë në një tjetër, burimet njerëzore. Atëherë, kushdo punojnë në për këto ndërtesa, kushdo t'i vendos në funksionim makinerit, mjetet e ndryshme. Pak më parë ne thamë që të kemi një produkt shumë të mirë të reçelit të qershisë, na duhet specialist shumë I mirë. Atëherë këta specialistët bëjnë pjesë në burimet njerëzore. Pra, janë njerëzit që bëjnë punën dhe që I nevojiten një biznesi. Punëtorët e fabrikave, punonjësit e dyqaneve, punonjësit e shërbimeve, apo qoftë edhe punonjësit e administratës. Pra, të gjitha këto bëjnë pjesë në burimet njerëzore të cilat I shërbejnë një biznesi. Pra, folën për burimet kapitale, folën për burimet njerëzore. Lloji I tretë I burimeve janë burimet natyrore. Kthehemi përsëri te reçeli I qershisë. Thamë na duhen qershit të cilat I marrim nga natyra, por na duhet uji që e marrim nga natyra. Pra, në burimet natyrore janë gjëra që ofrohen nga natyra. Ajri, uji, mineralet, pemët, toka. Po përdorim shpesh
erën, energjinë e erës për të prodhuar energji, apo energjinë diellore për të prodhuar energji të kemi të cilën e kemi shumë të rëndësishme në funksionimin e bizneseve tona. Që një sipërmarrje, pra një aktivitet, një biznes të funksionojë shumë mirë, duhet që ti ketë të konsoliduara mirë, ti ketë në funksion të plotë të treja llojet e burimeve. Pra, duhet të mbështetet në ndërturjen e burimeve natyrore, njerëzore dhe kapitale. Por, jo gjithmonë këto burime janë të mjaftueshme. Atëherë, çfarë duhet bëj biznesi për të siguruar mjaftueshmërinë e tyre? Pra, kur njëra prej tyre nuk është plotësisht e mjaftueshme, atëherë kjo pa mjaftueshmëri. Pra, pa mjaftueshmëria ndodh kur sasia e burimeve është e pakët në një biznes, ose nuk është e plot. Atëherë, për të siguruar të gjitha llojet e burimeve, duhet të përpiqet të krijojë mundësi të tjera. Ndonjëherë duhet të heqë dorë dhe nga diçka që ka për të siguruar diçka tjetër. Atëherë, çfarë kemi në këtë rast? Në këtë rast kemi koston oportune. Pra, kur heqim dorë nga diçka që kemi për të arritur dhe për të siguruar diçka tjetër. Kalojmë në një situatë konkrete, një situatë që lidhet me ju. Juve ju pëlqen shpesh që të shikoni filma apo jo? Filmin mund ta shikoni në shtëpi, në televizionin tuaj, mund ta siguroni në një kanal televiziv apo në një DVD. Por ndërkohë, miq tuaj ju thon, filmin mund ta shohim në një kinema. Atëherë, çfarë do të bëni? Çfarë do të vendosni? Në rast se ju do të shikoni filmin në shtëpi, atëherë ju siguroni edhe kënaqësinë, siguroni dhe shlodhjen, sepse jeni të lodhur nga një ditë e gjatë. Mirë po, duke u çlodhur dhe duke parë filmin në shtëpi, ju hiqni dorë nga kënaqësia e të ndenjurit dhe të qenit bashkë me shokët tuaj. Pra, këtu kemi një kosto oportune. Pra, çlodhemi, sigurojmë shlodhjen, por heqim dorë nga kënaqësia e të qenit me shokët. Ndërkohë, në rast se ne zgjedhim që të shohim filmin në kinema me shokët, heqim dorë nga rehatia dhe nga çlodhja në shtëpi. Edhe në këtë rast pra kemi një kosto oportune. Pra, heqim dorë nga diçka për të garantuar, për të siguruar diçka tjetër. Besojmë se jemi të qartë në lidhje me koston oportune. Vazhdojmë. Tham që biznesi siguron të gjitha burimet të mundshme për të patur sa më tepër prodhim, pra për të prodhuar sa më tepër mallra, apo për të dhënë një shërbim sa më të mirë në lidhje me klientët, me vlerësit, me ata për të cilët ai punon. Mirë po, që të sigurojmë një produkt sa më të mirë, duhet të kemi dhe një teknologji shumë të mirë. Folëm të burimet kapitale për teknologjin. Një teknologji e re e përparuar krijon mundësinë që të kemi një produkt shumë të mirë, por në një kohë shumë të shkurtër. Pra, edhe një produkt shumë i mirë dhe në një kohë shumë të shkurtër, ulim kohën e prodhimit të një produkti apo dhënjes së një shërbimi. Mirë po, që të sigurojmë teknologjinë e re, teknologjinë e përparuar, do të na duhet që të financojmë shumë, sepse teknologjia e re është e kushtueshme. Ndërkohë që në rast se ne heqim dorë nga teknologjia e re dhe do të punojmë me teknologjinë e më parshme, mbase edhe jo shumë e vjetër, po teknologjia të cilën kemi patur në përdorim më parë, atëherë do të na duhet më tepër burim njerëzor për të marrë sasinë e nevojshme të produktit që ne duam dhe cilësinë sa më të mirë të tij, apo shërbimin më të mirë në një kohë më të shkurtër. Pra, teknologjia ul numrin e punonjësve, mirë po, ndërkohë që është më e kushtueshme. Pra, edhe njerë është një burim kapital i cili ndihmon që gjërat të bëhen më shpejt. Pas këtyre që tham,
bëjmë një përmbledhje të koncepteve kryesore. Edhe njëherë, mallra quhen produktet që mund të shiten dhe blihen. Shërbim është puna që bëjmë për të plotësuar kërkesat e të tjerëve. Burimet natyrore janë pasuritë të cilat ne I gjejmë në natyrë. Burimet kapitale janë burime që si për marsit I përdorin për të prodhuar e shitur, mallra apo për të kryer shërbime. Burime njerëzore janë njerëzit që prodhojnë e shesin mallra dhe japin shërbime. Pamjaftueshmëria, edhe njëherë, ndodh kur sasia e burimeve është e kufizuar, qoftë edhe njëra prej burimeve. Pra, në rast ne thamë që kemi tre burime, në rast se dy të tjerat janë të plota dhe njëra është e kufizuar, na krijon pamjaftueshmëri. Kosto oportune quhet vlera e asaj nga e cila duhet të heqim dorë. Dhe teknologjia është një burim kapital I cili na ndihmon për të marë produkt sa më të mirë dhe në një kohë sa më të shkurtër. Në librin tuaj, ju keni të zhvillojmë aftësitë të menduarit. Ju do të lexoni pyetjet të cilat I keni aty, po I përmendim. Se cili prej jush do të nxisë mendimin e vet, pra në bazë të atyre çfarë kemi mësuar. Të përpiqeni që të jepni pyetjet, më falni përgjigje për pyetjet tuaja. Pra, zgjidhni një mall të cilën e pëlqeni ju. Çfarë pëlqeni ju? Ju pëlqeni patatinat, ju pëlqeni kokoshkat, ju pëlqeni akulloret, çokoladat. Pra, zgjidhni njërin prej atyre që pëlqeni. Cilat janë burimet që duan për ta prodhuar atë mall? Në një mësim më parë ne kemi folur për sipërmarrjen e cila prodhonte kokoshka. Atëherë, çfarë duhej për prodhimin e kokoshkave? A e mbani mend? Po duhej misri që ishte për kokoshkat, po duheshin që bën pjesë në burimet natyrore, por bëjnë pjesë specialistët në burimet njerëzore të cilët prodhojnë kokoshka të mira, por na duhet edhe një teknologji shumë e mirë, mjete të mira për ta prodhuar kokoshkat. Pra, I përmendëm të tre llojet e burimeve në një produkt të cilën marrin. Atëherë, pse bizneset kanë nevojë për burime për ta realizuar një mall apo një produkt? Në rast se një prej tyre mungon, atëherë, a mendoni ju që keni për ta marrë produktin apo shërbimin e duhur? Asnjëherë jo. Kur burimet janë të pamjaftueshme, themi që ato janë të kufizuara, e përmendëm pak më lart. Po kërkesat tona për mallra të ndryshme, a janë të kufizuara? Si mendoni ju? A janë të kufizuara kërkesat tuaja për mallra? Besoj që jo. Ju gjithmonë jeni në kërkim të mallrave, të produkteve, të ushqimeve, të veshjeve sa më të mira, sa më të rehatshme, apo ushqimeve sa më të shishme. Pra, kërkesat tuaja janë gjithmonë në rritje. Çfarë duhet të bëjmë kur nuk I plotësojmë dot kërkesat tona, nga që burimet janë të kufizuara? Mendoni pak. Çfarë duhet të bëj se cili prej jush, apo çfarë duhet të bëj një biznes në rast kur burimet I ka të kufizuara. Pra, përpiqemi gjithmonë që të gjejmë më parë një zgjidhjen sa më të mirë, edhe pse ka kosto oportune në këtë mes. A ka biznese që u mungojnë punonjës me aftësitë kërkuara nga biznesi? Çfarë lloj burimi është ai? A është ai kufizuar për këtë lloj biznesi? Biznesi kërkon punonjës të mirë, punonjës të specializuar. Jo gjithmonë e arrin këtë gjë. Atëherë, përsëri shkojmë te kosto oportune. Është I detyruar të marrë një specialist kur nuk gjen më të mirin, më pak të mirë. E rëndësishme është që biznesi të vazhdojë të punojë, por aman me përpjekje të vazhdueshme për të arritur rezultatet më të mira dhe punën më të mirë. Zgjidhni një biznes që ka nevojë për punëtor me aftësi të larta dhe me aftësi të larta teknologjike. Cilat janë aftësitë që duhen për këtë lloj biznesi? Si fitojnë këto aftësi? Çfarë mund të bëni ju që sot për të përfituar këto aftësi? Pra thamë dhe pak më parë, jo gjithmonë biznesi ka specialistët më të mirë, po është e rëndësishme që të punohet sa më fort për të arritur më të mirën e mundshme në një profesion, për të siguruar teknologjinë më të mirë që të marrim produktin më të mirë. Atëherë, aftësitë fitohen gjithmonë me punë.
Pra, vetëm puna do të na nxjerr atje ku dëshirojmë, do të na japë rezultatet më të larta dhe produktet më të mirë. Këtë gjë e themi dhe gjatë mësimit ton. Shpesh e përmendni në shkollë, pra, duhet të punojmë sa më tepër, duhet të mësojmë sa më shumë, që të arrijmë gjithmonë rezultate të larta. E njëjta gjë, pra, edhe me biznesin. Atëherë, kalojmë tek detyra e shtëpisë. Pyesni prindërit tuaj për teknologjinë që përdorin në të kaluarën, duke përdorur pyetjet e mposhtme. Si shkrueshin raportet përpara se njerëzit të përdornin kompjuterat? Ju shihni që sot pjesa më e madhe e njerëzve punon në kompjuter. Atje shkruan çdo gjë që i duhet, raportet e punës, shënimet e nevojshme. Por çfarë ndodhte më përpara? Pra dhe njerë pyesni prindërit tuaj. Si dëgjonin muzikë njerëzit para 40 vjetëve, para 20 vjetëve, para 10 vjetëve? Ndërkohë që ju sot keni të gjitha mjetet e nevojshme për të dëgjuar muzikë, qoftë nga televizori, qoftë nga telefoni, nga tableta tuaja, nëpërmjet CD-ve, DVD-ve të ndryshme. A blinin muzikë ata më parë dhe ku e blinin ata? Si e merrnin me vete muzikën para 30-40 vjetëve? Pasi të merrni përgjigjet e këtyre pyetjeve dhe t'i mbani shënim në fletoren tuaj të shënimeve, ju do të shkruani një tregim të shkurtër duke u bazuar në përgjigjet që do të merrni nga prindërit tuaj. Kjo ishte edhe tema mësimore për sot. Faleminderit që qëndruat me mua.